Në gjykimin tuaj duhet vinte kurti? Në gjykimin tuaj duhet vinte kurti? Janë probleme të tjera pa të thella, pa diskutim që duhet ishte. Po duhet me pa të tjera të tjera, sepse zotëria jo, kryeministri jo, thotë dorën Kosovë jam unë, pyetëm unë. Deri di ishte Ballkan i hapur që e turbetonte media nuk lan gjë. Mirë, Rama s'është ka shkuar të marrë pjesë në zgjedhjen e Kosovës, s'ka bërë kurti me Ramën tani. Ne takojmë me Vučićin, puthim me Vučićin, hatë darkën me Vučićin, se sa më shpejt. U negocua për ta prej migracion Kosovën të jepin shërbim territorial. Tani duke dashur të përfitoj nga ju, se ju jeni sinqertë dhe thoni që unë s'kam problem të flasë, mua m'bëri përshtypje që thatë që ndonjëherë po bën mirë Rama. Ju realisht mendoni që Rama e bën nga koka vet ato takimet me Vučićin? Që nuk i thot njeri, shkon se... Kjo për qeshe pastaj. E beson do me thënë këtë gjë, që shkon vetë. Po të qi, nuk... Nëse momentin që flitet që e din në Amerikan gjithë shka, këtu pastaj gabim matë nga gjithë, unë nuk jam nga to që i besoj të dhe gjëra. Okay. Unë besoj në ndikimin që ka një shtet, rolin e vetë që ka një shtet, në rolin që ka një kryeministër pa diskutim, por mos harroni, po të them, jam unë po të e prasim me Lorit. Është një shok e hapur e bërë dhe kur gjithë organizmet ndërkombëtare, shoqata ndërkombëtare, të mbrojtë drejtën e njeriut. Bëja gjithçka mja e kundërshtuar, më vjen se vetë ai është shok. Zotria i bën lobim. Vetë Rama e tha që është shok. Po, pra çfarë i bën lobim? I bën lobim vetëm që është një vend sa nesër një akses kudo që të flitet, a kupton? Kjo është problemi pra, në dëm të interesave të shqiptarëve. Se ky është problemi. A është sensitive gjëja, është problematike madhe. Okay. Pra kështu që zoti Rama nuk e ka problem fare, nuk e ka problem fare që gjithçka në kurriz të shqiptarëve për vetëm për të pasur emrin e tij, për të pasur lobime, për vetë jam gjithçka. Ky është problemi më. Çipa, pse kur zhvillohet takim liderët e BE-s në me Ballkanin Perëndimor në Tiranë, vjen Kurti, por nuk vjen Vučić, ishte bërë na bishë mos gaboj. Tani ndodhet edhe një tjetër takim me liderët e Ballkanit Perëndimor, kam përshtypjen do të jetë Vučić, kishte bërë një gjysmë më konfirm në Mosgaboj, po, dhe nuk do të jetë Kurti këtë herë. Po, në duhet kemi një gjë parasysh. Samiti i datës 29 që zhvillohet nga Komisioni Evropian, ku merr pjesë edhe presidenti e këtij komisioni Ursula von Van der Leer, dhe komisioneri për zgjerim dhe fqinjësi Oliver Varley, është shumë i rëndësishëm, sepse diskuton një grant prej 6 miliard euro, që vjen në dispozicion për rritje dhe fuqizim të Ballkanit Perëndimor. Pjesëmarrja e udhëheqësve shtetëror do të ishte shumë më e vështirë se sa pjesëmarrja e presidentëve të republikave, sepse do të flitet për mënyrën se si do të strukturohet ky buxhet ose buxhetimi i bashkimit të Komisionit Evropian. Ishte bërë 146 milion euro. Si për tjetër. Inshallah nuk dhe duhet ta kuptojmë një gjë. Në planin, meqense po flisim në pjesën e parë të misionit për një interes strategjik të Evropës, për ta përfshirë sa më shpejt dhe për të përfituar nga kalendari i mbetur i antarësimit të vendeve të Bashkimit Ballkanit Perëndimor. Është një situatë pozitive për këto vende dhe nuk ka të bëjë kjo me politikat respektive që ndajnë palët në qeverisje. Madje, në këndvështrimin tim, unë do të doja që opozita jonë institucionale e vendit të përftiej në situatën e këtyre dy samiteve për kontakte politike dhe informuse me krerët e shteteve që vinë nga vendet e BE-s këtu. Nuk janë të BE-s, se janë të opozitë lindore që falë Denisi. Ja, po flet për samitin tjetër. Ja, tjetër po, ok. Për samitin tjetër. Jo për këtë, më fal. Jo për Ukrainën. Po pikërisht. Ndjes. Më duhet ta them që në vendet e ish Evropës Jug-Lindore ka një pjesë të konsiderueshme që janë anëtarë të Bashkimit Evropian. Dhe ju mund ta shfrytëzoni këtë gjë me një diplomaci, pamarrësisht se duket si është diplomaci partijake, ju mund të shfrytëzoni përmes prezencës tuaj në komisionet parlamentare dhe në komisionin e jashtëm. Gjë që duhet ta bëni, edhe institucionalisht edhe individualisht. Të partitë serioze e bëjnë këtë gjë dhe shfrytëzojnë edhe për informim, edhe për opinion bërje. Aspekti i këtu nuk është se kanë fal, çipa, këtu nuk është se kanë dhe shumë faj, se këta nuk mund të shkojnë vetëm komisionet që i lejojnë ata të bëjnë si komisione. Në gjitha samitet ekzistojnë hapësira kohore informale që shfrytëzojnë për kontakte individuale dhe kontakte grupale. Kjo bëhet gjithandej, në të gjitha samitet. Dhe këtu flas me përgjithësi. Pra po më thua mos ta shkëpusi opozita kontaktin me ndërkombëtarët. Kjo është ide. Absolutisht normale. Absolutisht kush e thon gjë tillë? E ka. Nuk të po them. Ka detyrim të padiskutueshëm. E ka detyrim të padiskutueshëm. Okej. Dhe aq më tepër opozita sot ka dhe një gjë që duhet ta them. Opozita aktuale në vet, pavarësisht nga problematikat e brendshme,
duhet të godas perceptimin publik të është një opozit e izoluar, një opozit pa diplomaci partijake. Dhe këtë gjë, këtë provë duhet a jepni sa më parë. Nuk është thjesht një apel, por është një domosdoshmëri për ndërtimin e partneritetit, për negocimin, për lobimin e kauzave dhe sidomos edhe për lobimin e të vërtetave që ofroni ju si opozit në përballje me qeverisën shumicë.